Ju marrë në pyetje si dëshmitare të rastit dhe ju vënë në dieni të faktit që jeni e detyruar të thoni vetëm të vërtetën. Gjithashtu ju kam njoftuar se ju keni të drejtën e pranisë një personi të besuar gjatë kohës së marrjes në pyetje. Ju keni vendosur që marrjen në pyetje ta bëni vetëm dhe pa praninë një personi të besueshëm tuajin. Gjithashtu, ju vënë në dieni se keni të drejtë të mos përgjigjeni në rast se pyetjet prekin sferën tuaj personale dhe intime. Më kanë thënë se ti nga mesi dhjetori të vitit 1998 keni tentuar të bëni vetvrasje. Si kanë arritur gjëra deri në këtë pikë? Unë gjithmonë kam patur besim tek mësuesi im Paul Shpirik. Kur ai ka ndryshuar dhe ka filluar të më prek, atëherë kjo është bërë gjë e tepërt për mua. Unë kam ndier veten tepër të provokuar dhe nuk kisha mundësi t'i tregoj askujt për këtë gjë. Çfarë ju ka ndodhur me zotin Shpirik? Gjithçka ka filluar në klasën e parë fillore. Para kampit në dimër. Kur isha në klasën e tretë, nuk isha mësuar që të largohesha aq shpesh nga familja. Për këtë arsye, i kisha thënë Zotit Shpirit se nuk e konsideroja të drejtë dhe as detyrueshme që të shkoja në ekskursion me të. Mendoj se ai nuk dëshironte të më kuptonte. Pastaj kishte filluar të mendonte se prindrit e mi janë kundër meje. Afër klasës tonë ishte një dhomë grupore. Më ka çuar në atë dhomë dhe më ka thënë: "Ti mund të bësh çfarë të duash, dhe prindrit e tu nuk kanë çfarë të të thonë." Ai mendonte se unë kam probleme me prindrit e mi. Pastaj, ka filluar të më prek, së pari në kërharor. Po ti çfarë bëje? Unë qëndroj aty dhe ai filloj të lëviz në dhomë. Pastaj filloj mbrapa shpinës time dhe filloj të më prek në kërharor. Në ato momente e kam ndjer veten shumë keq. A ka biseduar me ju gjatë kohës që të prekte? Jo. A i ke thënë ati se kjo nuk është një gjë e mirë? I kam thënë ati se nuk po e ndija veten mirë, dhe nëse ishte e mundur të bashkohesha me nxënësit e tjerë në klasë. A i thoshte që mund të shkoja, por që të mos guxoja t'i tregoja askujt për këtë bisedë. Çfarë ka ndodhur më pas? Unë u detyrova të shkoja në kamp, pasi kishte ushtruar presion dhe tek prindrit e mi. Në kamp nuk më ka bërë gjë. Ati unë qëndroja bashkë me vajzat e tjera në një dhomë. Një herë kemi shkuar në banjo për të bërë dush. Pastaj jemi kthyer në dhomë. Disa prej nesh ishin ende të zhveshura. Ai, pa trokitur fare, kishte hyrë në dhomë dhe kishte filluar të qeshte, nga që disa prej vajzave ishin ende lakuriq. Pas këtij kampi nuk kemi patur më ndonjë udhtim shkollor për të cilin mund të flas. Në verë filluan prap problemet, nga që kishte vendosur prap që të zhvillohej një udhtim me klasën në një kamp. Ai prap kishte thënë se ky udhtim ishte i detyrueshëm. Unë i kisha thënë atij se i kam frikë udhtimet me vela. Ti nuk doje të shkoje në kamp nga që nuk e pëlqeje udhtimin me vela? Jo vetëm nga kjo, por kisha frikë dhe nga veprimet e tjera të Zotit Shpirik. Pse kishe frikë? Nuk e di, që nga koha që më kishte prekur, për mua s'ka qenë më e lehtë. Pra, që nga koha kur ai në dhomën grupore të ka prekur në krahëror? Po. Çfarë ka ndodhur më vonë? Kam biseduar me prindit e mi dhe u kam thënë që t'i thon Zotit Shpirik që nuk dëshiroj që të shkoj në ekskursion. Pastaj ka biseduar babai me të, mirë po, ai nuk ishte ndryshuar as pak. Më pas, ai kishte filluar të më bronte presion. Ai kishte menduar që babai më detyronte që të mos shkoja me ta. Kështu, u detyrova të shkoja në kamp, që nga jo verë, nuk pati më kampe apo udhtime të tjera shkollore. Një ditë, më tha që donte të bisedonte me mua lidhur me notat. Nuk më kujtohet data, por e di që ka qenë pas kampit veror. Më prapa, gjithçka kishte filluar të ndryshonte. Çfarë doni të thoni me këtë? Ai kishte filluar t'i thëriste nxënësit një nga një në dhomën grupore që të bisedonin për notat. Këto biseda nuk ishin zhvilluar vetëm gjatë një nate. Kur më erdhi radha mua, nuk kisha më besim as pak tek ai. Ne ulëm në një kolltuk. Kështu, ai filloi të më prek në krahëror. Fillimisht nisi të më prek duart, pastaj gjoksin, e kofshët, pastaj jam ngritur në këmbë dhe i kam thënë se çfarë ishte kjo që po bënte, dhe se të kam besuar dhe ti e bën këtë. Më ka pyetur më mbrapa nëse kisha besim tek ai. Më pas desha të largohem, mirë po ai më mbante fuqishëm për dore, dhe nëse i tregoja dikujt për këtë, do të kisha probleme. Kam shkuar më pas në klasë, dhe të gjithë nxënësit më thanë se pse kishte zgjatur aq shumë biseda me të. Atyre nuk u thash asgjë. Një shoqja ime, e cila ishte ulur afër meje, më pyeti se çfarë kishte ndodhur me mësuesin, pasi nuk i dukesha një lloj si më parë. Asaj thash se kisha bërë debat me prindrit. Unë pata vendosur që nëse vepronte përsëri ashtu,
Ta pyesja se, përse e bënda atë veprim? Kemi qënë sërisht të detyruar të bëjmë një udhtim me klasën. Nëna ime më kishte thënë prej razi, jo. Për këtë arsye, Zoti Shpirik donte të bisedonte sërish me prindrit e mi. Ishin shumë persona prezent, si Zoti Prinzing, Zonja Graf, psikologja e shkollës, prindrit e mi, një përkthyes, Zoti Shpirik dhe unë. Zoti Shpirik thoshte, unë nuk isha dëshirë. Nëna ime kishte kundërshtuar pjesëmarrjen në udhtimin e mbrëmjes. Gjatë bisedës, u tha se, për para grishlindjeve, unë duhet të merja 2 ditë lira, nga që dëshiroja të shkoja në Kosovë. Vëlla im e kishte marrë lejen, ndërsa unë jo. Nuk dëshiroja të shkoja vetëm. A duhet që ta përfundojmë bisedën të gjithën sot? Jo, ne mund ta vazhdojmë një ditë tjetër, por kam vetëm disa pyetje për të cilat mund të më përgjigjesh shumë shkurt. Pastaj detajet mund të më thuash një ditë tjetër. A je provokuar ndonjëherë tjetër? Pas asaj bisede, kur ai organizonte bizita individuale, ne ishim të detyruar që të shkonim një nga një në dhomën grupore. Edhe sa herë të tjera ke qëndruar vetëm me të në dhomën grupore? Edhe 2 herë, besoj. A të ka provokuar prap? Herën e fundit ka filluar me puthje. Ku të ka puthur? Në qaf, në gjoks, në goj. A të ka bërë ndonjë gjë tjetër? Jo. A të ka prekur në ndonjë vend tjetër? Jo. A të ka folur ndonjë gjë? Jo. A ka kërkuar që edhe ti të bëje diçka? Jo. A je mbrojtur nga përqafimi i tij? Jo. Thjesht qëndroja aty dhe nuk dija se si të reagoja. Çfarë lidhje ka kjo me veprimin tënd për të bërë vetvrasje? Më sa po e shoh, unë nuk i kuptoni mirë traditat tona. Në traditën tonë, nëse dikush e kupton se një vajzë është puthur ose ka patur punë me një mashkull tjetër, atëherë atë nuk e marton askush. Për këtë arsye, nuk kisha guxim të bisedoja me prindrit. Lidhur me këtë çështje, isha përpjekur të bisedoj me hallën. Tentova një herë që të bisedoja me të. Mirpo, nuk i besova. Kisha frikë se mos ajo tregonte prindërve të mi, dhe më të ndodhte ndonjë fatkeqësi. Katastrofë. Çfarë katastrofe prisni të ndodhte? Diçka të ngjashme me këtë që ka ndodhur. Nuk më shkonte mendja tek vrasja, por tek rraja po. Çfarë dini për këtë që ka ndodhur? Një policë më ka thënë se ai është vrarë. Më ka thënë këtë kur më ka pyetur se ku mund të ndodhej babai im. Pse keni dashur të bëni vetvrasje? Në këtë mënyrë mendova se as Zoti Shpirik, por as prindrit e mi nuk do të kishin probleme. Për mua ishte gjithsesi një lloj. Me kë dhe kur keni biseduar për herë të parë lidhur me sjelljen e Zotit Shpirik? Vetëm para një jave. Si ka ardhur çështja deri te kjo ngjarje dhe si u zhvillua biseda? Çdo natë është biseduar me mua. Më është thënë se nuk jam ajo që isha. Edhe unë dëshiroja që të bisedoja me dikë. Të shtunën ju kam treguar prindërve të mi se Zoti Shpirik më ka prekur. Të dielën kemi biseduar prapë dhe ju kam treguar të gjitha këto që po ju tregoj juve. Si ka reaguar babai juaj? Fillimisht nuk kanë folur asgjë. Ata qëndronin thjesht të heshtur. Pastaj foli babai. Ai më tha se kishte patur këtë parandjenjë, se do të ndodhte një gjë e keqe sepse nuk kisha më ajo që kisha qenë më parë. Kisha ndryshuar. Më pas filloj të më pyeste si do t'ja bëja tani me shkollën. I thash se do t'ishte më mirë që të ndërprisja shkollën. Nuk dëshiroja që të shija askënd, që nga koha, kur nuk shkova në shkollë, nuk jam larguar nga shtëpia. A keni ndonjë ide se ku mund t'a kapim babain tënd? Tek shokët, kolegët e ti, a i shkon shpesh tek shokët, por nuk tregon se ku. A doni të thoni edhe diçka tjetër? Jo. Ne ndërpresim marrjen në pyetje për shkak të kohës. Përfundimi i marrjes në pyetje, ora 21:45.